Këto raporte thuhet se Chase nuk investoi në kompaninë e shpërndarjes sipas marrëveshjes. Se kompania u shkëtrua me qëllim nga Chase MM, e cila kishte një vit që përgatitej të largohej. Se paratë e marra me kredi nuk ishin përdorur për të bërë investimet e kërkuara. Se pjesa takuese e shtetit shqiptar për 24% ishte zëruar si vlerë. Se e gjithë vlera kompanisë ishte zëruar si vlerë. Se paratë mbledhura nuk ishin investuar, por në kundërshtim të hapur me ligjin ishin transferuar në parajsa fiskale nga kompanitë fantazm të kontraktuara nga Chase. Se Chase i kishte dështuar të investonte, të ulte humbjet në rrjet dhe të ulte borxhin e keq, i cili rezultonte i rritur nga 8 milion euro në vitin 2007 në 53 milion euro në janar të vitit 2013. Se Chase shpërndarjen kundërshtim me ligjin kishte transferuar para tek Chase MM në mënyrë preferenciale kundrejt kreditorëve të tjerë. Se heqja e licencës nga enti e licencave nga enti rregullator i energjisë ishte i drejtë. Se paditë e paraqitura nga Chase ishin të pajustifikuara, të mbivendosura dhe jo të llogaritura drejt. Për më tepër, kompanitë audituese dhe vlerësuese këshillojnë qeverinë të bëjë kallëzim ndaj stafit ekzekutiv të lartë të Chase, që me dashje shkatroi kompaninë dhe të hetohet në lidhje me transferimin e parave jashtë Republikës Shqipërisë nga firmat e kontraktuara nga Chase. Qeveria i mban fshehura këto raporte. Dhe për më tepër, keq përdor emrin e avokatit ndërkombëtar duke sajuar fakte dhe trillime të paqena për të manipuluar opinionin publik. Por dielli nuk mbulohet me shosh. Bërja publike e raporteve audituese dhe të vlerësimit ishte detyrë e parë e qeverisë. Bërja publike e opinionit ligjor të avokatit ndërkombëtar dhe minutave të takimit gjatë negociatave ishte detyrim madhor. Djenin ton, to janë fshehur jo vetëm publikut, por dhe parlamentit dhe deputetve. Ajo që pritet të ndodhë sot, është një krim financiar i përmasave të papara e të padëgjuara në Europë. Është hera parë që në historinë e një vendi, e të çfarëdo vendi, një konflikt i këtyre përmasave financiare të zgjidhet pa një analizë të hollësishme ligjore, me negociata në fshehtësit plot, pa pjesëmarrjen e avokatit ndërkombëtar të palës tonë, pa pjesëmarrjen e vlerësuesit financiar, pa minuta takimi dhe nga persona në konflikt të hapur interesi, si që është një nga firmtarët e marveshjes, njëkosish bashkëshorte e avokatit me prokurur të qezit në qështjen me tatimet.